Janë ndër dy figurat politike më të rëndësishme në vend. Për vitet të tëra madje udhëheqën edhe institucionet më të rëndësishme të vendit. Emrat e Hashim Thaçit e Ramush Haradinajt u përmendën edhe në raportin organizatës amerikane Freedom House për vendet në tranzicion. Pavarësisht se Thaçi gjendet në Hag tash e 16 muaj, në raport pretendohet për lidhjet e tij dhe të Haradinajt me krime dhe korrupsionin në Kosovë. Figurat të mëdha politike në Kosovë, përfshirish presidentin Thaçi dhe ish kryeministrin Haradinaj, kanë lidhje me krimin e organizuar dhe korrupsionin e nivelit të lartë, të cilët luajnë rol të fuqishëm në politikë dhe kanë ndikuar në instalimin e liderëve kyç. Ky raport ka radhitur lirinë e gazetarëve dhe sundimin e ligjit si ndër problemet kyçe të Kosovës. Kapja e shtetit është një çështje spikatur dhe shpesh është rezultati klientelizmit. Dhënjes së paligjshme të favoreve për zyrtarët nga individ ose grupe të pasura, nëse zyrtarët ndjekin interesat e atyre që ish përblejnë. Këtu përmendet edhe se Serbia po vazhdon të ushtrojë ndikim në listën serbe, si edhe në zgjedhjet politike të serbeve në përgjithësi. Ndikim të votuesit kur raport po thotë se shpesh bëjnë edhe biznesmenët e fuqishëm në Kosovë, të cilët ushtrojnë presion mbi punonjësit e tyre. Por a përmban raporti diçka pozitive? Perceptimi për qeverisin demokratike ka një rritje, dhe më thonë prej 3.14 pikve në 3.25, dhe më thonë vrejhet një rritje e vogël, ka një perceptim më të mirë, dhe më thonë saj për këtë qeverisin demokratike. Me gjithat nëse krasoj me vendet në rajon, Kosova qëndron më mirë në disa fusha. Në aspektin e media, apo qeverisjes demokratike, Kosova avancon tukështë më mirë se vendet e rajonit, si që është Serbia dhe Bosnia dhe Hercegovina, kurse në raport me Maqedoninë dhe Shqipërinë, aty këtu dikun pak apo më ulët se këto dy vende. Ky raport e kualifikon Kosovën si vend pjesërisht të lirë, e që e rangon në vendin e 56 nga 100 vende për liri në botë.